Hallo, jam Andi pre klubit të inovatorëve të rinj në Shtime, Kosovë. Kjo video do të shpjegoj se çka janë tranzistorët edhe si të përdorni në si ndërprerës. Tranzistorët janë të bërë nga gjysme pëlqyeset, që do të thotë që në grafikun e pëlqyesmërisë rrymës elektrike gjenden në mes izolatorëve, për shembull drurit fat ose gjamit, edhe pëlqyesve, për shembull metaleve. Më e rëndësishme është që pëlqyesmëria e tranzistorit mund të kontrollohet nga vetë rryma elektrike. Që një tranzistor. Tranzistori i ka tri kambë. Kambë e parë quhet kolektor, kambë e dytë në mes quhet bazë, edhe kambë e tretë quhet emetues. Kur nuk ka tension te baza, rruga prej kolektorit në emetues është i bllokuar. Edhe pse mund të kemi tension 5 volt te kolektori, edhe emetuesi mund të jetë i lidhur me tokzim, rryma elektrike nuk rrjev. Tranzistori sillet si jo pëlqyesi. Ku ka tension të mjaftueshëm mes bazës dhe emetuesit, rruga prej kolektorit në emetues është e hapur dhe tranzistori e përcjell rrymën elektrike. Tash do të përdorim një pjestues i tensionit. Nëse nuk e din çka është një pjestues i tensionit, kam edhe një video që e shpjegon. Që të dy rezistorët në pjestues i tensionit janë të barabartë, 1 kΩ. Domethënë në mes të rezistorëve kemi tash 2.5 volt. E kemi një ndërprerës, edhe një rezistor që na shërben të caktojnë intensitetin e rrymës që hyn te baza. Tash e vendosim tranzistorin, edhe e lidhim një dritë me rezistorin e vet. Sinjalit e baza e tranzistorit mjafton për të aktivizuar tranzistorin. Rruga prej kolektorit në emetues hapet, edhe rryma mund të rrjev. Ma interesant është ku t'i ndrojmë rezistorit e thjesht pa ata vlera e të cilët mund të ndryshohen. Në vend të rezistorëve R1 edhe R2 i kemi futur një potenciometer edhe një fotorezistor. Tash ku ka dritë, rezistenca e fotorezistorit është i ulët. Pra, shumicë e rënjes së tensionit është në të potenciometer. V2 pra është i ulët. Tranzistori është i mbyllën edhe drita nuk ndezet. Ku është i errët, rezistenca e fotorezistorit është më e lartë. Pra, rënja e tensionit nëpër fotorezistor rritet edhe V2 rritet derisa të hapet tranzistori edhe drita ndezet.